Gazetarja ruse Marina Ovsianikova, e cila u bë e famshme për protestën e saj kundër luftës në Ukrainë gjatë një transmetimi të drejtpërdrejtë televiziv, është ndaluar nga policia pranë shtëpisë së saj në rajonin e Moskës. Ovsianikova publikoi një postim në Instagram ku tha se ishte dërguar në stacionin policor në Moskë. Më vonë ajo shkroi se ishte akuzuar për diskreditim të veprimeve të ushtrisë ruse për shkak të intervistës që kishte dhënë pranë një gjykate në Moskë në mbështetje të politikanit opozitar Ilja Yashin, i cili po mbahet në paraburgim në ndyshime për shpërndarje të informacioneve të rreme për ushtrinë ruse. Ovsianikova javën e kaluar zhvilloi vetëm një protest në afërsi të Kremlinit, duke mbajtur në duar një pankartë në cilën shkruhej: Putin është vrasës, ushtarët e tij janë fashistë, dhe po ashtu shfaqi fotografi të fëmijëve të vrarë në Ukrainë. Për këtë protest ajo nuk u arrestua. Ovsianikova më 14 mars u shfaq në transmetim të drejtpërdrejtë gjatë edicionit informativ të televizionit rus Channel One, duke mbajtur në duar një pankartë ku ndër të tjera shkruaj: Ndaloni luftën, mos i besoni propagandës, ata po ju gënjejnë. Ovsianikova, e cila në kohën e kësaj proteste ishte producente në Channel One, në prill publikoi opinionin e saj të parë në versionin online të Die Welt me titullin Rusët janë të friksuar. Në këtë opinion ajo foli për pasojat e protestës së saj. Më vonë ajo u arrestua dhe u gjobit me rreth $500 nga një gjykatë ruse për thirrje të paligjshme për protesta. Ovsianikova ka dhënë ndërheqje nga Channel One dhe ka qëndruar për disa muaj jashtë vendit, duke shkuar madje edhe në Ukrainë. Për 3 muaj ajo trajnua në median gjermane Die Welt. Në Rusi është rritur numri i ndalimeve dhe ndjekjeve të gazetarëve, aktivistëve dhe të tjerëve që sfidojnë linjën e Kremlinit sa i përket pushtimit të Ukrainës. Qeveria ruse e quan operacion të posaçëm dhe jo luftë.